i ngritur me propozim të kryetarit Lulzim Basha dhe miratim të kryesisë së Partisë Demokratike, grupi i punës i përcaktuar për mbledhjen e propozimeve lidhur me statutin e partisë ka nisur punën. Gjatë procesit të analizës dhe në raportet që janë paraqitur nga dekte ndryshme, kanë ardhur sigurisht edhe propozime që kanë bënë me riorganizimin e partisë, pra jo direkt propozime për ndryshim statuti, po ide propozime që janë për mënyrën e funksionimit Partisë Demokratike në të ardhmen. Të gjitha këto do të merren, do të përkthehen në qoftë ndryshime statutore apo dhe në programoren qoftë do ketë nevoja për më vonë dhe do të shqyrtohen nga siç u lan mbledhjen e kryesisë. Jo nga grupi punës, po nga juristët e Partisë Demokratike, të cilët pastaj do na sjellin dhe le të themi projektin konkret të ndryshimeve statutore apo ndryshimeve tjera që mund të pritet. Pjesë e këtyre propozimeve janë edhe platforma për ringritjen e Partisë Demokratike që mban firmëtar disa figura të vjetra të partisë, si Astrid Patozi dhe Ridvan Boda, si dhe projekt statuti që mban firmën e antarëve të Këshillit Kombëtar Edit Harxhi dhe Edvin Kulluri. Prej nëntorit 2017, kur Partia Demokratike ishte ende në proces analize. Sa i përket kësaj të fundit, analiza ka përfunduar në 10 degët, janë dërguar dhe shumica e raporte, mund të jetë një ose dy raporte që nuk kanë ardhur ende nga degët, dhe absolutisht është si proces është i mbyllur. Në kryetari i partisë Edi Paloka konfirmon se raportet janë për përdorim të brendshëm të partisë, e cila konkluzionet do i japë për çdo degë. Raportet dhe problemet që ka një deg nga i tjetër janë ndryshme, kështu që nuk mund të ketë, le të themi, një raport përfundimtar që t'japi konkluzione përmbyllëse për gjithë Shqipërinë. Çdo deg ka problemet e veta dhe ato do shqyrtohen dhe do të trajtohen nga Partia Demokratike me specifikat e veta. Grupi i punës pritet të përfundojë mbledhjen e propozimeve brenda datës 22 mars, ku më pas ngarkohet Departamenti Ligjor për shqyrtimin e tyre.